Biseda e mëngjesit të dieshëm mes presidentit serb Aleksandar Vučić dhe ambasadorit rus në Beograd Aleksandar Bokakarshenko tërhoqi vëmendjen e mediave ruse. Radio Govorit Moska raporton se Serbia ka rënë dakord për një festë të përbashkët me Rusinë, të 80 vjetorit të fitores mbi fashizmin dhe shërimet e Beogradit nga pushtuesit nazist. 20 tetor 1944, Vučić ka shkruar në rritjen e tij social se ka falendëruar Rusinë për mbështetjen diplomatike të Serbisë në skenën ndërkombëtare për çështje me rëndësi të madhe për vendin. Të dyja palët diskutuan tregtin, kulturën dhe sigurinë rajonale. Presidenti i Serbisë shprehur mirënjohjen e tij për palën ruse për mbështetjen e saj diplomatike në skenë ndërkombëtare. Gjatë takimit u biseduar edhe për situatën aktuale në Serbi dhe rajon. Vučić theksoi se vendi mbron dialogun në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve në marrëdhënien ndërkombëtare dhe është i gatshëm të marrë pjesë në iniciativa që synon arritjen e paqes dhe stabilitetit të qëndrueshëm. Tha Vedomosti. Ta shkruan se Vučić dhe Karçenko diskutuan tema me interes të ndërsjellët, veçanërisht në fusha të tilla si tregtia, kultura dhe siguria rejonale. Më herët sipas tas, zëvendës kryeministri Aleksandar Vulin deklaroi se marrëdhëniet nëpërmjet Serbisë dhe Rusisë janë në nivel të lartë, pavarësisht përpjekjeve të forcave të jashtme për të prishur të veprimin mes dy vendeve.